të drejtën poli, të policia e prisja, po të shërbimi informativ e konsideroj institucion shumë solemn, shumë cilësor për të rënë në këtë nivel, pra ndaj, do shumë nuk e njoh. Asun nuk e njoh dhe ashtu duhet tjetë, sepse ne pra ndaj nuk merremi me ata. Dhe është një institucion që po të vëshrem, ne nuk merremi fare, sepse ai vet ka natyrën e punës që tjetë i pa dukshëm, apo ja, që tjetë, sepse merret me çështje, me gjitha çështjet, merret ku çështjet parësore ka çështjet për shërbimet e huaja, për kundër zbulimin, për terrorizmin, apo ja, për çështjet kundër Shqipërisë. Po. Dhe në këtë kuptim dhe ne me një pak të heshtur, ne e kemi lënë të qetë në punën e tij, po jo që ai të merret me këtë lloj pune, të marrë të shes informacione ose të infiltrojë informacione për luftra të brendshme apo për gjoba. Se kjo do ishte, e kupton? Ne shpesh kemi arritur në mbajmën tunë, do më thënë, shumë kemi arritur që me drejtor të ndryshëm të shishit, të posë, etire, që dhima shumë që informacionet që jep të kryeministri, drejtori për gjithshëm i shërbimit informativ, kryeministri, pastaj i përdor për politikisht, ky ai që ishte në përpara e të tjerë. Ka ndodhur, kjo do të rëndon. Ka informacione dhe e ke prasysh edhin, po kur kthehen në politikan, si janë për kryeministra, se ne këtu nuk kemi një vit të ndarë, ndërmjet shtetarit dhe politikanit, filloj dhe hedhin, ato, bëjnë presionet, tjere, do njerë për janë përdorur dosje, që kanë ardhë gjitha nga shërbimi sekret, dosje për brenda llojit, për brenda partis, për kundërshtarin, për media, tjere. Dhe këto nuk janë gjere, por të katandisit, do më thënë, sepse, prandaj, kjo është e shqetësimi që fillon atje ku të thash Arber. Është bërë si mod kjo. Dhe kjo pikërisht për këtë duhet ndaluar, sepse po ta themun ka fituar kjo lloj teknike. Teknika që unë arbrin do t'ja mbyll gojën ose do ta bëj të paguaj ose do ta bëj të bëj atë që dua unë nëpërmjet portaleve. E kupton? Ka funksionuar. Njohun persona të tjerë që kanë trokitur në polici, kanë trokitur në prokurori, kanë trokitur në gjykat, nuk kanë arritur dot gjë, janë detyruar të paguajnë ose të vazhdojnë të paguajnë. E kupton? Dhe kjo është e tmerrshme, kanë fituar Arbër. E kupton? Ky llum i pjesës son ka fituar. Ky llum i pjesës son është ron më mirë se ne që punojmë me mishë shpirt dhe nga 24 orë kemi një të tërë. Sepse është ajo që thot Arbër, dhe janë dhe anonim. Dhe po, sepse nuk mundet, sepse, dëgjoj, edhe Gjobvenja, që ekziston, nuk është e shpikëm neve në botë mediatike, ore ka një profesionalizëm, ta marrë